Në rast se s'do të ndryshoj asgjë, nuk do të ndryshoj as unë asgjë. Domethënë, unë kam votu kundër edhe votoj, vazhdoj me votu kundër një propozimi i cili vjen për të votuar fshehur. Edhe unë mendoj që një kryetar kuvendit duhet ta ketë legitimitetin publik edhe të jetë kryetar i gjithëve dhe të ketë mbështetje publike. Edhe aq më tepër kur konsiderohet që është kundër rregullores edhe kundër kushtetuese dhe në këtë fazë nuk duhet të ndryshojë procesi i votimit. Për ndryshe, jam interesuar shumë që të filloj funksionalizimi institucional, kam marrë pjesë në takimin me presidenten, edhe po ashtu kemi bisedu edhe jemi shumë të gatshëm që me shty këtë proces përpara. Nga takimi me presidenten, a mund të na shpalosni cilat kanë qenë qëndrimet tuaja, sepse keni mbajtur një takim të ndarë dhe nuk kemi arritur të marrim deklarata nga ana juaj? Takimi ka qenë, arsyeja e takimit është ditë, domethënë është ditë që me dalë nga kjo situatë. Ne kemi dalë me disa propozime, domethënë kemi diskutuar disa mundësi cilat na dërgojnë në zgjidhje të këtij problemi. Përfundimisht është konsideruar që nuk ka, për momentin nuk ka një vullnet politik, sepse po të ketë vullnet politik ka zgjidhje kjo çështje, edhe normalisht është zgjidhja e fundit e cila mbetet me u dërgu në gjykatën kushtetuese dhe me u dhënë interpretimi prej atje për situatën për cilën jemi. Cilat kanë qenë ato propozimet tuaja që i keni bërë në takimin me presidentin? Unë insistoj që partitë politike, domethënë këto që janë kryesore, duhet të ulen dhe ta bëjnë një zgjidhje, sepse nuk është pengesat e partitë e komuniteteve, edhe përfundimisht nëse nuk ka vullnet, atëherë nuk duhet të humbur kohë dhe duhet të dërgohet në gjykatën kushtetuese, për ndryshe situata mbetet e njëjtë. Dhe qëndrimi im është le dihet sepse unë jam për me u bë konstituimi i kuvendit, ndërsa po presim për një marrëveshje me qeverinë. Faleminderit juve.